E pa zakon të shëndjarja që do sjellë në vëmendjen tuaj. Haki gjelu në mbani në nëmbikëtyrje në Malakastër, atje ku ndodhej Qeta Plan, ishte 20 vjeçar. A e kishtë sekretari i rinis antifashiste për qarkun e Vlorës, po e kishin shkarkuar për mendimet kundërta me partin, sidomos për ndërhyrjen e Jugoslave. Nuk bënte pjesë në grupin antipartit Sadik Premte sa Stanastas Lulos, por Halim Gjelo Dukati së bashku me Liri Gegën, të cilët kishin zvëndsuar hyshni kapo në qarkun e Vlorës. Të dy njerëz mediokër, ambicios, sektar, egoist, e kishin raportuar me shtapin e përgjithshëm si element turbulues në radhët e rinisë. Element turbulues ai që kishin ngritur rinin e bregut e të Labris në luftën nacional shqirimtare. Kësisoj e kishin izoluar në Qetën Plak për një periudhë të pacaktuar. Edhe pse ishte mbrëmje vere, prej dy ditësh një grup partizanësh po mësonin këngën Dal nga dal po vjen Behari, që e kishin shkruar dhe kompozuar Haki Gjelo për dy shokët e tij, Nitat e Lef Salata, që kishin mbetur të vrarë në rrëthimin e kushtuesve italian. Kur këndon të Hakiu të gjithë e digjonin të rënkjetur, a i kishte zë të bukur, shkruan të poezi, kompozon të këngë. Kishte një shpirt të thellë artisti, të mbushur me dashurinë pakufishme për shokët e për njerëzit në përgjithësi. E donte jetën, e donte drejtësinë shoqërore, e donte lirinë. Ishte përgjigjur që në krye të herës thirrjes antifashiste, kësisoj e kishin përjashtuar nga shkolla e mesme tregtare e Vlorës. E më pas e kishin dënuar në burgun e Tiranës së bashku me miqtë e tij, Vlla Sarapin, Kemal Stafin e disa tjerë. Prej nga një zorriati i Haki Gjelos, Hasbi Gjelo, duke paguar një sasi floriri. Punon të një legalitet, ishte këmgullës, trim dhe orator, i zinte vend fjalat e trin të labris, yzekjes, topaltis dhe prev. Zotron të gjuhën italiane dhe atë franceze, ishte lark pam, si mënsur, po kokfort dhe i pandikuar në mendimet e veta. Kur e thirën për të bërë autokritik, jo vetëm që nuk pranoj, por u tha, ku shjeni ju që po më kërkoni të pajtohem me mendimet uaja? Unë respektoj lirinë e mendimit, për të cilën u përjashtova nga shkolla. Bëra edhe burg, dhe ju tani doni të marrëmbeni këtë liri, gaboheni. Unë kam lindur i lirë dhe kështu do vdes, ju doni të më frangosni mendimet. Si do t'i kapni ato? Mua ja ku më keni, mund të edhe të më vini prangat, por lirinë nuk do të marrëmbeni do. Tre shokët e tij bën autokritik dhe i falë. Atë nuk e vun në pranga dhe as i bën gjyq, por e mbajtën në mbikëqyrje. Liri Gega ja kishte thënë me Metshehut këtë dhe pritej që ai të vinte për të biseduar me Haki Gjelo, për të cilin hyshni kapo i pa të dhënë vetë mendime të mira. Aty afër Muskut kishte mbritur një kurier dhe i kishte thënë komandantit Qetës që do të vinte me Metshehut. Aki u kishte mësuar partizanëve gati gjysmën e këngës, dikush u afrua te komandanti dhe diçka i tha në vesh. Ai u ngrit dhe priti ashtu derisa Haki u mbaroi strofkën. E përqafoi, e puthi në ballë dhe kërkoi që të mbahej qetësi. Sot djali ynë Hakiu mbush 20 vjeç, le t'i urojmë edhe 100 vite të tjera në liri. E uruan dhe tjerët që ishin rrotull. Erdhi me Metshehu. Ai u dha dorën disa dhe afër komandantit, pastaj tregoi me dorë nga Hakiu. "Ky duhet jetë Haki Gjelo," tha dhe i zgjati dorën. "Është kënaqësi që po t'njo. Jusniu ka fol shumë për ty." Djali ja ktheu përshëndetjen. Dy-tri herë Mehmet Shehu e shikoi djalin ngultas, dikur Mehmet i u kthye përballë tij dhe e pyeti prerë. Këta kuptoi qartë, ti që bëre propagandë aq të vyer për të çuar vajzat në mal, për të luftuar kundër pushtuesit, tani je i mendimit që ato kthehen sërish në shtëpitë e tyre? Hakiu e shikoi jo pa habi. "Kështu ju paskan thënë?" "Po, pikërisht kështu. Ju kanë keq informuar dhe ju nuk duhet ta besoni," ja ktheu me guxim. Ai që ndërton shtëpinë nuk e prish sepse i dhëmbet. Halim Gjelo dhe Liri Gega i gjetën gështenjat pjekura nga unë dhe nga shokët e tjerë shoku Mehmet. Mehmet Shehu nuk din të shtitoshte, duke sheshit që Hakiu ishte te primonqor për moshën. "Sa vjeç jetë i Hakije?" pyet i fare papritur. "Sot mbushi 20, kishë ditë lindje," më përgjeqë aty për aty komandanti Qetës Plak. Mehmeti u duk serios, edhe 100 vit e tjera e uroj, u bëfsh plak me mjekër. "Qetë, qetë tjetër ja ktheu, po na la lufta deri atëherë." Mehmet Shehu bëri sikur nuk i dëgjoi fjalët e fundit dhe vijoi. "Ke të bësh me Halim Gjelo?" "Jo," përgjigj thjesht djalë. "Ai ishte nga Dukati, kurse unë jam qytetar vlonjat që prej viteve 1640. Kemi ardhur nga Janina." "Sipas teje, ku është qëllimi i Liri Gegës dhe Halim Gjelos që të kanë raportuar kësi sot?" "Nuk e di. Unë di vetëm që ato akuzë janë gënjeshtra funde krye.
Basi hakmerën, sepse unë nuk isha dakord që të vinin ata dy, sidomos Liria në vend shoku të shti. Mehmetja shikoi sërish ngushtas dhe këtëherë nuk u kuptua, e ishte dakord me atë që tha djali apo jo. Partia i ka parë me kujtes gjërat para se të vendoste, i tha. Pastaj shtoi, po për Jugoslavët cilat janë kundërshtitë tua? Djali nuk u përgjigj më një herë. Tjetri priti ca dhe përsëriti pyet. Në këtë pikë kam mendimin tim, më duket e tepruar ndërhyrja e Jugoslavëve në luftën tonë. Them se i Zoti e di ku i pikon çatia, nuk jam kundër ndihmës tyre. I janë më me përvojë se ne në shumë drejtime, por kjo nuk do të thotë që ti lëm të bëjë zotër në shtëpinë tonë. Mehmet Shehu u nxeh, ai e ndërpreu, si ta kuptoj këtë? Edhe Hakiu ja ktheu me tonë, që të mos i lejojmë të futin hundët në punën tonë. Luftën po e bëjmë vetë, nuk po vinë ne e bëjnë ata. Ti thua që t'jemi mos me njohës? Nuk e thash atë. E tha t'ju, a ju ngrit në këmbë dhe nisi të bënte e cajake pak më tej. Ishte krijuar mendimi që Mehmet Shehu nuk falte as tatin, po t'i kundërvihej. Tashmë ishte ngritur në këmbë edhe Hakiu. Ky është mendimi im, i tha ai, si për ta mbyllur bizedën. Po është mendimi i gabuar dhe përçan unitetin e partisë. Unë nuk jam antar i partisë, u përgjigje. Deri para ca ditë që isha sekretari i linisë antifashiste për qarkun e Vlorës. Tani nuk jam më. Bizeda kishë marrë drejtim të ngatruar, po djali nuk të rikja i kolaj. Nuk lishon dhe as pe për të zbutur acarimi. E kuptojnë po kundërshton strategjin ton të luftës, Hakiu qeshi. Strategjin tuaj, kush jeni ju? Luftën e nisëm të gjithë bashkë dhe duhet na i merrni mendimin edhe në tjerëve. Të paktën kështu kemi thënë. Mehmeti nuk po e mbante dot inatin, djali po e mbushte kupën. Kush ishte ai që kërkonte të njësohej me udhëheqjen e partisë? Hakiu t'i hipi gjaku në kohë, po ndihej i thyer dhe i shpërfillur. E ai mush mendja plotësisht që të gjitha fjalët që thuheshin për këtë njeri ishin të vërteta. Ai nuk t'hapte rrugë, ishte prepotent dhe arrogant. Kishte kaluar në snata kur Mehmet i ftoi Hakiun të shkonin për të pirë ujë te burimi i fshatit. Komandanti i priti aty, mendoi se do të ishte i tepërt, ashtu si ishte ndier për një kohë gjatë në debatin e tyre gjithë mbrëmje, për orë tëra. Minutat ju duken orë pafund e kufi, zemra po i rrihte fort. Sa pati ndjesin se do t'i çante krarori, dikur i dëgjoi edhe hapat që priste, po Mehmet Shehu ishte vetëm. Komandanti nuk guxoi ta pyeste. Priti mos i thosh vetë ndonjë gjë, por ai u drejtua për nga shtëpia ku do të flinte, pa e përshnetur. Të nesërmen njerëzit përshprisnin në zë për atë vrasë zemërzi. I kishë rëmbyrë të pranverë në jetës një djaloshit pafajshëm, sa po kishë gjatur dorën për të këputur të rëndafilin e parë të asaj pranverë. Kështu shkruan një pi djaloshit pafajshëm, autori Pajtim Gjelo, në publikimin e Kujto Pikat. Haki Gjelo u vra, dhe bari nuk ju gjetë kur, prindërve, vëlezërve kje kërkuan, u thanë kje kishë vratë partia. Familje ti u persekutua me metodat më shtazërake të pabesa. Faleminderit. Thank you.